Po. Po ajo, është e dashuri. Aja më rënë krejt. Që i të thonë mërë? Po. Kush tha? Aja më ka thonë mu. Ajo ta ka thonë që. E më ndaj? Edhe ka një 3 muj që maroj mas një tjetër. 3 muj me maru pas një tjetër. Po. 3 muj. Po. Po më ndaj? Edhe unë të shi dola para për me thonë, Ha? apo ma jep vajzën. Vajzën unë me ta dhanë ty. Po. A ke pa vetin në fije? E? Po, A ke pa? po. A ke pa çfarë krejse e ka vajzën? E mirë po. Po si ta marrë mendja ty? Po, pra po aja më rënë mas me. Më rënë. Edhe unë të shi du me e marrë se s'baj. Po, e më ndaj? Edhe... Qa po ban ti? Edhe unë baj nonën. Çmosin e po ban ti. Çmosin do të baj. Ashtu, Po. e? Pa. Qoftë se ju nuk ma jepni mu vajzën, Pa. unë baj haton. Unë i herë sa në be. Me vedia. Ti ke me ma dhonë. Jo, mos shkoj mendja. Ti ke me ma dhonë, edhe s'ka marrë fund kë bu. Absolutisht. Po ti se di që të baj. Ku i ban ti më? Ty. Mu më ban. Ty se di që të baj. Po e di që të baj unë ty se. Pa di që të baj, unë ty. Që i të thashë? Unë edhe 6 muj të baj gjyshe. Që i të thashë? Hajde ti këtu i herë. Urdhno. E ku ja hallti me këtë freskore që ma ke dhënë prishër? Kush të ko hall me mos më ko me as një në dyqan tona mi kanë shit Ti ty, ma unë kanë thonë me ronë to. Ti ma ke hall. Kjo s'ban freskiq. Që? Pa, me di të e përdor me i të Pa ronë. për s'pa di unë me e përdor. E Që? s'di përdor. Ha ma i shumë. Pa ja ma i zoj, pa ja ma i zoj, pa qa dhe te vjen e blejnë edhe freskore, po qa ja ke identi Po, për që shembull. kja mohet një shtu, Pa? edhe bohet një shtu. Që më janë ai? E më i tosha! Qa tash e të maj. Surika ofer maj. E maj? Uuu! A je ty picingona? E, ja maj mama pina jemi, ja pi 300 bark, ja pi. Ku ta pin maj? Shpi, pa moj, në ka qenë me berde, me garderob, me flok, Pa me ka tesha, maru me maj shpia. tjetra. Po ty të pas ka maru maj. Po që kam me i bo, ma i Si maj që ke me i ba? Me i ba që i kam ba unë. Që i ti bo ti ma? Dy alternativa i kam thonë ke. E, O cingare, o mund. po e më që boni? I pa kush e ka pa mo.